Pse s'ke Op. Nuk ke. Pse s'ke reagu? Nuk ke. Mos u kujto në 10 e fundit. Jo dinjitet me lodhë. Tash janë bë të dy bashkë, edhe Gjesti edhe Egli vup, kundër Rozanës, ajo bërtet prej atij i del damari nga divani atje. "Iiii." Ky tjetri i shkon turi. Po ti shkosh femrës në turi ashtu më burri dheut, unë se di, ma si mund të shkosh një femër në turi? Tu ju vërsul në turi. Është dhe Gerta te banaku atje që leka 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 dhe Gerta. E kanë frikë Rozanën, po i lëshohen gjithë, janë bërë gjithë bashkë kundër. Kjo tregon që e kanë frikë, e para. Po mirë, ta ketë frikë Gerta dhe Egli, e kuptoj. Po ta ketë frikë dhe Gjesti, do thotë që Gjesti nuk kupton, nuk di të lexojë situatën. Se që Gjesti nuk do Gertën, kjo është diskutohet, po thot hajt më mirë të kem Gertën në finale se sa Rozanën, e kupton se e ka më të lehtë Gertën. Po që të ketë frikë Rozanën deri në këtë pikë sa ti shkojnë turi, mu përpjek me nxjerr nga vetja, me bë nervoz, shumë frikacak po tregohet, shumë frikacak.